Ju përshëndes të dashunëzënës dhe fillojmë sot me temën e re të mësimit në artin pamor. Veshjet popullore shqiptare. Veshja popullore është një nga karakteristikat e veçanta të çdo populli dhe shpreh shijet estetike të një periudhe të caktuar. Ndër gjërat më të bukura që populli ynë ka ditur të krijojë në rrjedhën e historisë së tij, është pikërisht veshja popullore, e cila përbën një aspekt të rëndësishëm të trashëgimisë së tij kulturore. Ajo që të lë më shumë mbresa është shumëllojshmëria dhe pasuria e madhe e veshjeve popullore në një territor relativisht të vogël siç është vendi ynë. Pra, një territor gjeografik kaq i vogël me një pasuri dhe një larmi të jashtëzakonshme veshësh popullore. Kjo është pasuri e madhe e popullit shqiptar. Veshjet popullore ndahen në dy grupe të mëdha, një veshje për gra, dy veshje për burra. Ato realizohen kryesisht nga gratë dhe vajzat fshatare, por elementet të tyre, si jelekët apo xhoket, realizoheshin nga artizanët e qyteteve. Këtu kemi një tablo të Abdurahim Buzës, një ndër piktorët e shquar shqiptar, me titull Shqipëria Vallëzon. Është e pikturuar vaj në kanavac. Është ideja e përmbledhja e gjitha kostumeve të Shqipërisë. Pra, kemi një vallë ku kërcehet me të gjithë kostumet e Shqipërisë. Disa nga veshjet popullore. Veshja me xhublet. Si që shifni edhe në ekran, veshja me xhublet, si një ndër veshjet popullore më të bukura, do të vexhonin veshjen me xhublet. Kjo veshje përdore nga gratë malësore në veritë të Shqipërisë. Xhubleta është një veshje prej shajaku që ka të zezën si ngjyrë kryesore dhe që zbukurohet me qëndisje dhe fije të zeza të arta me dheruaza shumë gjyrëse. Karakteristike veçante e saj është pikërisht valzimi që krijon në pjesën e pasme të ngjashme me formën e kambanës. Është pikërisht ky valzim që shohim ne në këtë vizatim që i është bërë veshjes me xhublet. Duhet të themi se kjo veshje është e njohur nga UNESCO si pasuri e trashëgimisë botërore. Veshja me fustanell. Veshja me fustanell për burra ka si karakteristikë kryesore fustanellën, një fund i gjerë me rrudha, si shihet, me shumë pala. Me gjatësi kryesisht deri te gjuri. Elementet të tjera të saj janë këmisha me mëngën e gjerë, dhe jeleku është pikërisht ky i dekoruar me të verdhë dhe me të kuqe të errët, me vishnjë të errët, gati në lela, në ngjyrë vjollcë. Opingat, më falë, mëngorja, kapela, opingat, brezi i mesit, e tjerë. Pra veshja me fustanell është një nga kostumet tipike shqiptare të përdorura në mbarë Shqipërinë, sidomos në shekullit e 18 dhe të 19. Veshja me tirq. Veshja me tirq ka si element karakteristik tirqit që janë pantallona të ngushta të bardha, ose edhe të murme prej shajaku. Me të çara përpara, tirqit zbukuroheshin me shirita gajtani të zi, ose të bardhë në vendin ku qepeshin, dhe të të çarat e xhepave, si që shohim edhe në figurë. Pikrisht këto vizatime, këto dekorime, Katereja i përmend në krimtarinë e tij si shkreptima. Është pikërisht kjo që vjen nga përpara, ky shirit i zi dhe që ikën nga përpara kofshës dhe fshihet nga pas në anën e pulpës. Tirqit zburoshin thamë me shirit, gajtani zi ose të parë në vendin ku qepishin dhe të të çarë të xhepa. Tirqit
dalonin nga zona në zonë, si përsa i përket prerjes, ashtu edhe zbukurimeve. Ato përdoreshin kryesisht në pjesën verilindore të Shqipërisë. Veshja e lingerisë për gra, është kjo që shihni. Kjo veshje përdoret në krainë e lingerisë në Gjirokastër. Ndryshe nga veshjet e tjera popullore, kjo është një veshje shumë e ngjashme me veshjet e qytetit. Pjesa më e dukshme e veshjes, mantoja, ishte prej stofi në ngjyrë blu ose jeshile të errët dhe qëndisej me fije në ngjyrë të verdhë dhe jeshile. Veshja më e mirë qëndisej me fije ari, pra sipas fuqisë së ekonomisë. Veshje gruaje lum, një veshje shumë interesante e cila është përsëri me fundin me shumë pala dhe me pjesët e çorapeve që duken jo vetëm si çorape, por duken edhe si të brendshme të veshura, prej leshi, janë pikërisht këto të vëna shumë bukur dhe me shumë interes nga ana e dizajnit. Kemi pastaj veshje gruaje kukës, njëra më elegante se tjera, njëra më e bukur se tjetra, për hirë të së vërtetës, një pasuri e jashtëzakonshme. Veshje gruaje rajc librazhd, kjo është një veshje e cila është me shumë e dekoruar me shumë pare që i thojshin metalike, prej serme kryesisht, moneda, lek, si në kokë, ashtu edhe në tors, apo dhe brezi i famshëm, ky është ripi i famshëm prej metalik i gjithë në serë. Pra, këto ishin kryesisht disa nga veshjet popullore shqiptare. Ajo që ka ju do të bëni për herën tjetër, si detyrë është, të vizatoni me lapustila ose me lapsa ngjyrash, kostumin tradicional të krainës tuaj, të krainës nga vini, ose nga vjen babi, ose nga vjen mami, se mund mos jenë të dy nga e njëjta krainë. Rëndësi ka që ju të bëni një vizatim, dhe në fletorën e vizatimit, vertikalisht, dhe të ma tregoni mua. Deri sot njavë, miru pafshim.